Kuşum Sevilla Zalap TV. Oyun Hamza Asıl Yerlikli Önü Video Twitter. Biz parça milyonuz videos edin istiyorsan. Mas haranı ve bol subscribe kanalımla. Pırın bu piyse mapsalamalı. Ve follow on Instagram Hamza Bütüçü Pass. Hamza Antalay Map TV. Uvay Zandalay Bütüçü Ştav. Link atı geçti ve kendi postuna description. Bir pasla her usuyuz atos. Neyse skalide. Pavajda video. Çka kod bëj kjo video? Në ashtë e kini po prej thumbnailit edhe prej titullit. Pa edhe në instastory të kjo foto këtu. Që e këmë zërë do me thonë bërë një pyqe për Q&A. Edhe sot i kina veç 4 pyqe. Mirë po, pyqe mega luksa. Jo pyqe tjeshta. Ka po të dhe pyqe tjera, por nuk i këmë zërë për arsye se janë kaun shumë njejta. Për shumë bërë video gaming. Se janë kaun as pyqe, që ta man pyqe. Po i kina zërë veç 4 pyqe mega luksa. Që shë ta shë në fillim, ta man pyqe. Të e kina telefonin, kina mikëshyrë. By the way, telefoni është të uvejzit. Ja këmë gjithë pasfordin. Ja vajgane. Shkoj edhe pyqe nëmër një. I cilë është ki fatlumi këtu. Behar Underline Ibrahimi. Cilë është video që e ki bo deri tash të duk ma e mira për krejtve. Cilën video që e këmë bo deri tash më ka duk ma e mira për krejtve. Nuk po e cikin e video kështu. Po po thamë që gjdo video që e nisi me bo, edhe qëtë video që njënë të po këtu, video të kalume, edhe video të arshme në shalla që fëse këna me bo, gjdo video që e nisi me pozitivitet, me pjotë krenari, do me thonë, mu nuk unë, nështë ta video është e losme për mu bo e sene, po mu nuk unë duke në të losme, se e nisi gjdo video me pozitivitet. Tu kesh, normal, smile, gjithmonë. Shtu që, picej ki video këtë mira. Zdi që në video me cek shu ma saksish, për për cek gjdo video që e këmë bo. Deri të që kjo video, i këmë bo kejnë me pozitivitet, edhe këtë video të më kanë duk fire, të mira. Shkoj e me pyqe nëmër 2, by the way, nëse në të thomë pëse personat e njëjtë, mësë ki diçka. Jo, nuk i kam kur gjo, po kohë baki qëto persona janë të më duk shumë kreativ. Që dhe dy me parashtru pyqen, super! A ka do persona që nuk ti me parashru që shdu të pyqen? A këto persona bavaki 2-3 herë me renë ka do në për videot mija, në për Q&A-at e mija dhe i ka parashru pyqet me galukse, pyqet super. Oke, shkojnë me pyqet nëmër 2 i cilë e ka bo Eris Underline Shër 1. A punon Hamza? Edhe qka punon? Jo, nuk punoj. Edhe qka punoj? Jo, nuk punoj, do me thonë, jam shkollë të mes me viti 4, që jam me drejtim shpediterik, shpedicion, ose ndryshe doga njerë, ose po zi masaksir që shme cejk, po transport import. Qa e drejtimi jem, është i 4 të vit, do me thonë fund vit, edhe e kryo edhe qëtë vit, edhe në shalla tarë më në vendos, veç zotin, jone. Shkoja me pyqen nëmër 3. Tonejs Jakupi, sa video i keni në YouTube? Sa video i keni në YouTube? Nuk e di, pa gjatë editimit e që screenshotin, që kjo screenshotin? E po, me po përgjigjen nuk e di, se du të me i me këshyrë. Nice, që kem ka pëllqy shumë si pyqe. Ok, shkoja me pyqen e 4 të dhe pyqen e fundit që e ka bo Admar. Jo, Almir Aliu 317, Almir, what the fuck? Si pas te e kush e merë World Cup? Për ato që njekin në Instagram, e din se me cilin ekip jam në kampionatën botëror, po më do këtë këmë thonë edhe në video. One jam me Argentinën, se dhe lejtori jemi preferu në futbol është Lionel Messi, dhe me thonë jam me Argentinën. Kina kualifiku një 16-ën, edhe shpresoj që me morë World Cup-in Argentina. Oke, më pësëm dhe që të kemë pyqet e juaja dhe përgjigjet e mija për këtë Q&A. Falemderi që keni qirë video në të info, mësë harënë me bo like, share, subscribe dhe shqipin e video në të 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 të